Filozofi i Sufluzaj, i lindur në kaninën e famshme të Vlorës në vitin 1913, i shkolluar në gjimnazin shtetror të Shkodrës dhe i diplomuar në Universitetin e Sorbonës, është një mendimtar i shkuar, i lartësuar nga ideali adetaris, i ndriçuar nga mendja brillante, i vlerësuar nga personalitetet kulturës botërore, por i në përkëmbur e i lënë hares nga shteti shqiptar. Në vitin 1984, presidenti Amerikan Reagan i dhuron profesori Sufit medaljen më të lartë në fushën e arsimit, profesori Amerikës, ndërsa si shpërblim, adetari unë i drejtohet presidentit me fjalet. I lutem Zotit, mos jetë e vërtet kjo që mendoj unë. Mendoj që unë kam mësuar më shumë nga ju, se sa ju nga unë. Para vdekjes ti, bashkë me amanetin kje shtrativarose në vendin e lindjes, saron të shkruaj të ditari mësojësit. Do doja që kjo medalje të varej në një gozhd muri në muzet Tiranës. Le të shpresojmë që kjo mund të ndodhë një ditë. Me një jetë të vështirë, plot vuajtje, por edhe plot shpresë besim në lirinë e popullit ti, larg vendit të origjinës dhe njerëzve dashur, por me mendjen përhermes tyre, i respektuar e i vlerësuar nga turmat anonime në katedrat e universiteteve, ku jepte leksionet e filozofisë, por pa pranim mes tyre të njerëzve të racës ti, i mbyllur në lëvozhgën e mërgimit, e përbër nga dhimbja e nostalgjisë për atë dheun, punon pa u lodhur, duke ju bërë principet jetës ti dashuria atë dheun, dashuria librave, dashuria shkrimit. Triheri përgatit veprat për botime, triheri humbasin, për herë të parë konfiskon e mandej i djeg policia italiane, herën e dytë bien duart komunistëve, herën e tretë i humbasin përsëri në Itali në kohën e internimit. Megjithatë ai boton një seri librash filozofik, pas librit me vjersh arrëfimet botuar në 37-ën. Boton në gjuhën spanjolle librin Lumej derdhën të kuq. Kjo është quajtur nga analistët e kohës si libër profetik në vitin 54, e që fatkeqësisht s'është përkthyer ende në gjuhën shqipe. Mandej ekzistenca dhe boshësia në 96-ën. Për te i Sëmirës dhe së Ligës në 2003-in, rindërtimi fuqive shpirtërore në 2005-in, filozofie e bukuris në 2009-in, janë dokumentuara për pjekjet e ti në shërbim të vendit, në 7 prill 39 në skelë të Vlorës e përët me armë pushtuesin italian. Si përfaqësues i ballit kombëtar merr pjesë në konferencën e Mukjes në mbrojtje të tezës nacionaliste për Kosovën dhe Shqipërinë etnike. Gjatë luftës nacional-shqiptare takohet disa herë me Enver Hoxhën me kërkesën e këtij të fundit. Mirpo i Sufluzaj besonte në sistemin demokratik dhe s'mund ta tradhtonte ndërgjegjen e tij. Kjo bëri që mvonte të ndëshkohej nga regjimi komunist sepse ai donte Shqipërinë ndryshe, jo të varur nga Moska e Beogradit. Në gjykimin e profesorit, popujve të botës ju dhe shumë kohë për të kuptuar falsitetin e komunizmit. Rusisë sovjetike 70 vjetë, Kinës 40, Kuba pasaj, Francës një ditë, Anglisë një orë, Shëbaz kur nuk i pëlqeu dhe asje vurin bizedim. Në vitet 26-50, Stalini i kërkon të qeverisë italiane këthimin atë dhe për gjyqë të popullit, për krime lufte, ndër tjera edhe 10 shqiptarë, me shtyre edhe i Sufluzaj. Mendimin e Sandro Pertinit punon 2 vjet e 3 muaj në bibliotekën e Vatikanit, mes të vdekurve që jetojnë të gjallë për shekuj të historisë, pastaj në Austri, në Francë, në Spajnë, në Amerikë. Si pas i Sufit, presidenti Amerikan Roosevelt i me skupave të votkës e knaqësisë havjarit në pranit Stalinit fshehtas dhe pa konsultën e Churchillit, i fali Rusisë Evropën lindore e juglindore, pa çka se rusët sakrifikuan jetë të miliona bive tyre. Unë nënshkrua marrëveshje famshme e Jaltës më 4 shkurt 45, duke filluar kështu edhe tragedia 50 vjeçare për popullin shqiptar. Plagët e kësaj tragedie ende janë mbyllur, pasojat e saj do kërkojnë vite të tjera për të fshirë nga kujtesa kujtimin e hidhur. Nuk e di përse është shprehur kështu filozofin, ndoshta është njohur me materiale që ende janë publikuar, ndërkohë Churchillin kujtimet e tij përshkruan takimin e tij me Stalinin në Moskë, 9 tetor 44. Përsa i përket Britanisë madhe dhe Rusisë, si do ta sonit ju i drejtohet Stalinit, si kur në Rumani ju të kishit 90% bizotrim, kurse ne të kemi 90% në Greqi, dhe të alëm 50-50 Jugoslavin. Ndërsa kjo po përkthehej unë shnova në gjysmë flete, Rusia 90%, të tjerët 10%, Greqia, Britania madhe 90%, në marveshje me Shëban, Rusia 10%, Jugoslavia 50-50, Hungaria 50-50, Bulgaria, Rusia 75%, të tjerit 25%. Këtë flet jashtyva Stalinit. Në bisedimet e datës 11 tetor 44, edhe për Shqiprin, Churchill propozoi të njëjtë ndarje si për Jugoslavinë dhe Hungarinë, 50-50.
Të tjerë historian deklarojnë se presidenti Roosevelt dhe sekretari shtetit amerikan Cordell Hull nuk u pajtuan me këto marrëveshje për ndarjen e Ballkanit zona influence, si kundër kishin vendosur Churchilli dhe Stalini. Le ta pranojmë si të mirë qenë deklarimin e fundit. E vërteta është se për këto marrëveshje nuk u kërkua nga palë amerikane që të prisheshin apo të mos funksiononin. Mos vallë interesat amerikane janë përfaqësuar dhe marrë në mbrojtje nga anglezët. Drejtuesit e lartë të frontit fitimtar shumë të pathona i kanë marrë me vete, kështu që edhe gjykimi së vërtetës mund të bëhet pas kaq vitesh. Le të hedhim një shikim të shpejtë në Shqipërinë vitet e periudhës postkomuniste, të cilat deri më 27 nëntor 2000 i njohu edhe profesori Sufi. Shoqëria shqiptare përjeton pasojat e një krize gjatë të thellë, morale, politike, kulturore, ekonomike. Konstatimi s'është vetmimi, e shikon kush ka sy dhe e ndjen kush jeton brenda territorit të Republikës. E deklarojnë me keqardhje edhe ata që janë shqipfolës, por që janë të akredituar në vendin tonë, të pak të ndashamirët. Themi morale sepse prej vitesh parimësia në drejtimin e shtetit ka munguar. Them politike sepse politika është bërë persekutorje e fateve tona. Them kulturore sepse akoma s'ka një kulturë kombëtare. Duhet kujtoj vetë mungesën e një abetare e plotësisht të njësuar dhe unike për shqiptarët e Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë, një art kombëtar, një platformë kombëtare që të ushqet nga ndjenja e lartë e adetarisë. Them ekonomike sepse vendi ynë renditet ndër më të varfrit në botë. Shqiptari vazhdon të luftojë ende vetëm për bukë në gojës dhe pjesa dërmuese e popullsisë moshe tret vdesin të pastre, duke marrë me vete ëndër në bukur të një banese që vetëm Shqipërisë mund ta gëzosh. Kriza s'ka lindur sot, as dje, është mbarsur, por në rrjedhën e kohës jo vetëm që zgjidhur, por ka marrë ngarkesa të reja, të mëdha e të frikshme. Drejtuesit e shtetit prej 3 dekadash vazhdojnë të flasin për Atdheun dhe në emër tij. Askush nuk ka drejtim vokoj Atdheun, përderisa nuk e ka provuar me vepra që ka kontribuar për ta nderuar dhe për ta rritur e çliruar nga zgjedha barbare. Emjerimit në rastin ton. Politika pretendon të bipolarizohet. Njëri kraj ashtu quajtur reformatoru bie kambanave dhe tellall të vonuar njoftojnë për ndryshimet që po ndodhin. Por ndryshimi mbetet vetëm deklarativ, elektoral, i pretenduar. Asnjë ndryshim demokratik shpresdhënës, asnjë dritë në tunel në errët në të cilin vazhdojmë të ecim prej 30 vitesh pas diktature. Bote e qytetruar i matë ndryshimet me 3-6 mujor, ndryshe në çdo fund viti, drejtuesit e shtetit duhet maten mirë ndaljet para popullit. Tek ne ndryshimet maten me 50 vjeçar, do shte edhe më shumë. Sigurisht që ndryshime ka. Ka realizime dhe përpjekje tjera serioze në infrastrukturën rrugore. Për shembull autostrada që lidh Shqipërinë me Kosovën, kryesisht segmenti Milot Kalimash Kukës Morin, është një vepër madhore e cila do ndikojë fuqishëm në afrimin mes njerëzve të të njëjtit popull dhe zhvillimin ekonomik të rajonit. Punohet me ushqelësat e kanalizimeve, mirë po jemi shumë larg niveleve ekonomike që meriton ky popull dhe ky vend nga diktatura. Prandaj flasim për ndryshimet dukshme dhe esenciale të jetës dhe mirëqenies, jo për ndryshimet imponuara nga rajoni, as për mirëqenie të politikanëve. Faleminderit.